Vjen mega derbi i futbollit shqiptar Partizani Tirana, një ndeshje shumë e rëndësishme, do të jetë përcaktuese për fatet e dy skuadrave në këtë sezon. Për të diskutuar për derbin, do të zhvillojmë një intervistë me Luan Pinari, ish futbollisti i Partizanit. Zoti Pinari, përshëndetje. Përshëndetje, si jemi Luan? Ndërkohë në lidhje Skype do të kemi dhe ish futbollistin e Tiranës, Rezar Dabulla. Përshëndetje Dabulla. Përshëndetje. Atëherë, meqense Partizani është pritës, po e nisim me Pinarin. Një takim shumë i rëndësishëm për Partizanin në momentin më kulminant të garës. A ka favorit në këtë derbi? Mendoj që si çdo derbi nuk ka favorit, edhe pse ndoshta Partizani ti duhet më tepër për luftën për titull, por gjithsesi edhe Tirana jo më pak sepse luan një ndeshje shumë të rëndësishme për objektivat e sezonit, ose më saktë për të shpëtuar një sezon që s'u nis mirë dhe nuk ka vazhduar ashtu siç pritet tek Tirana. Tirana ka vuajtur në këtë sezon Dabulla, megjithatë me afrimin e shejit në pankin, duket sikur ka hyrë sërish në kursin e rezultateve pozitive dhe mbetet në garë të paktën për Europën. Sa përcaktues do jetë ky derbi për Tiranën? Për të dyja është përcaktues. Kampionati është duke ardhur drejt fundit, ka dhe 4 ndeshje. Të dyja ekipet kanë objektiva. Tirana ka objektivin që dali të paktën minimumi që dali në Kupat e Europës. Partizani do të dali kampion. Dhe kush humbet në këtë ndeshje, themun do ta humbasi objektivin e vet. Të shpresojmë që unë si ish lojtari i Tiranës dhe dashamirës i kësaj skuadre, që Tirana dali të triumfojë sepse 3 drebit e kaluar nuk ka arritur të fitoj. I ka ardhur koha që të fitoj dhe për të përmbushur objektivat e vetë dhe tjetë në luft për atë, po edhe për të i dhënë kënesi tifozve, dhe më dhënë sepse pasaj këthejmi prap të historia më përpara që kishte 5 vit pa fituar titullin. Nuk duham që të pakën këtë vit a fitoj, falë, pa fituar derbin. Dhe më dhënë, pakën këtë vit duhet a fitoj njerë. Dhe a fitoj një derbin. Kemi barazuar një dhe kemi humbur 2. Shumë që në kartë radha që të fitojmë. Shpresojmë që ata lojtarë në fushën e lojës të trejapin maksimum dhe dalin triumfues. Pinari, Partizani fiton lehtësisht në derbi, edhe këtë sezon ka arritur 2 fitore, 1 barazim. Pse është krijuar kjo psikozë, sikur Partizani ka shumë lehtë takimin derbi me Tiranën? Jo se ka shumë të lehtë, por është ana psikologjike, mentaliteti që ka kjo skuadër dhe ambienti që e rrethon për rreth, që i jep asaj mundësi për ta fituar derbin. Derisa tek Tirana e shikoj një ndeshje shumë herë më të rëndësishme dhe shumë jetike për ambientin për rreth, ndoshta aty duke ngulmuar me fituar patjetër dhe gabojnë shumë. Dhe Partizani e shfrytëzon mjaft mirë këtë moment. Dhe jo më kot është shumë herë më para me ndeshje direkte me Tiranën. Por ky derbi, thash dhe një tjetër, është në një moment shumë delikat ku Tirana do të jetë shumë e kujdesshme dhe ndoshta Partizani i duhet më tepër për të kërkuar për ta fituar këtë takim. Junior po funksionon mjaft mirë në sulm me Çinarin dhe Asanin, por ndërkohë po vjen edhe Ferran Asani. A mund të jetë ky Asi në mëngi i trajnerit Daja në këtë takim derbi? Mund të jetë duke parë cilësi që ka ky lojtar në minutat në vazhdim, ndërsa nga minuta e parë do të njohë dhe mënyrën e se si luan trajneri Daj, do ta ketë shumë të vështirë për ta nisur nga minuta e parë, por gjithsesi është një lojtar që është luks ta kesh në të gatshëm në stolin e rezervave, por gjithsesi Junior, Asani dhe Çinari po kthehet ajo treshe siç ishte ajo treshe që i dha dhe titull kampion Partizanit. Një tjetër emër i madh është edhe tek Tirana, Tavlan Seferi, futbollisti i cili është grumbulluar edhe nga kombëtarja. Po sipas jush zoti Dabulla, ai ka përmbushur pritshmëritë Seferi në këtë prezantim të parë në superiore me Bardhë Blut? Ka pasur kritika në fakt për të pritej shumë më tepër? Jo maksimalisht, sigurisht që nuk pritesha më shumë nga ai, të paktën tek shënimi i golit, por duhet të shohim që është lojtar i rëndësishëm në atë repart, është pothuajse është një lojtar që bën repartin vetëm. Ka qenë i rëndësishëm në daljen e skuadrës përpara, në tërheqjen e skuadrës, në kombinimet, domethënë për mua është blerje e goditur. Mbase do na shërbente më shumë, do ishte akoma më mirë dhe për atë dhe për ekipin që të shnonte disa gola më shumë, po për mua them të paktën ky si sulmues është sulmues i goditur në merkatin e janarit. Të shpresojmë që të shpërthejë duke shënuar gola në derbi, po do ta tregoj vetëm fusha e lojës.
Derbet e fundit janë luajtur, le ta themi, me atë frikën për të mos të humbur. Këtë tendë do ketë përjashtim, duke qenë se dyja skuadrat kërkojnë 3 pikët për të mos dalë nga objektivi që ka vendosur vetes. Po të shpresojmë, domethënë është treni i fundit për të dyja skuadrat. Partizani ka një kalendar shumë vështirë për të dalë kampion, ka ndeshje të vështira përpara. Tirana ka, po themi, dy të vështira në letër, në letër ka Partizanin edhe Laçin. Po dy tirat i ka me skuadra jo shumë të forta, kështu që ka mundësi që të marrë ato 6 pikë të tjera, domethënë kurse këto dy ndeshjet janë me rival të saj, dhe nëse do të arrijë në Europë, patjetër duhet fitojë. Do të them që të dalë në Europë duhet të fitojë të katërta ndeshjet. Se sa do të arrijë tash këtë tregon fusha e lojës, por mundësit i ka, ekipin e ka, në momentalisht po kalojnë gjendje të mirë si grup. Me kanë arritur të mundin disa ekipe që kanë qenë rivale për ta dhe kanë qenë ato që janë do të kuotuar më tepër për të fituar titullin kampion me ndeshje të mira, kanë qenë vendosur mirë në fush, po të shpresojmë kanë bërë disa gabime sigurisht, sepse po mos kishin bërë ato gabime mbase do ishte Tirana në vend parë, duke unë mendoj që barazimi me Kuksin, barazimi me Skënderbeun Korçë dhe barazimi me Ballçin e ka, do të thënë, kanë penalizuar Tiranën. Me afrimin e trajnerit që i ka pasur rezultate vërtet pozitive Tirana, sepse në ishte një moment jashtë çdo kompeticioni. Sigurisht, po flas vetëm për ndeshjet e fundit, që po ti kishte këto 6 pikë, do ishte Tirana vend parë. Mirë, dabulla, për ta shpëndar diskutimin. Nuk i ka fituar, sigurisht për merit kundrështarit edhe për gabimet veta, po edhe është në këtë pozitë që ka. Ka mundësi që të ngrehet edhe të pakun të arrijë objektivin minimal që janë Kupat e Europës. Do të thënë është minimali i mundshëm. Okay, pastaj mirë, kështë do ka bojnë tira dhe Tirana do mund të ngrehet. Për ta pasuar pak topin edhe tek Pinari. Dabulla tha që Tirana duhet të fitojë 4 ndeshje duke nisur nga derbi, po ju si e shikoni, le ta themi këtë reagim të Dabullës, duke parë ecurinë e dyja skuadrave, potencialin, grupin që kanë aktualisht, Tirana do ketë mungesë të rëndësishme si kale, ndërkohë Partizani është i plot. Shikoj që Partizani për momentin e ka grupin më të plot se Tirana. Tirana ka 11, 12 apo 13 lojtarë që ndoshta janë në një nivel në një derbi, disa tjetër i ka lojtarë pa eksperiencë të ri që kanë cilësi, por që nuk janë shumë të domosdoshëm në ndeshje derbi. Prandaj them që Partizani ka grupin më të plot, por gjithsesi ne i themi përsëri të diskutimi që derbi është i paparashikueshëm. Por gjithsesi mendoj që Partizani ka të gjitha mundësitë për ta fituar këtë takim dhe nëse do ta fitojë këtë takim, derbi të jetë një moral tjetër dhe mendoj që mund të shkojë deri në ndeshjen e fundit me rezultate pozitive dhe për të kapur kreun, edhe pse ka një kalendar shumë të ashpër dhe shumë të vështirë deri në fund. Por gjithsesi jam i mendimit që këtu bën diferenca e ekipeve që pretendojnë për titullin kampion dhe ekipeve që luajnë për objektiva të tjera. Kalendari i Buzëqesh Teutës me 4 ndeshjet e mbetura, megjithatë Partizani ka shfaqur një supremaci në ndeshjet e fundit pavarësisht barazimit në Korçë. Si mendon, duke parë edhe kalendarin, gjendjen e dyja skuadrave, kush është më afër titullit kampion? Mendoj që është Teuta sepse ka edhe pikë më shumë se Partizani, duke parë pastaj kalendarin gjithmonë paramisht duke parë në letër, por edhe ajo që pëlqeu në Korçë me Partizanin që arriti të shënonte dhe ndoshta u tregua pak mendje më madhe si skuadër për të arritur tek fitore dhe u ndëshkua nga kjo mendje madhësi, por shikoj Teutën më favorizuar sepse ka pikë më shumë, por edhe ka një kalendar më favorshëm ku e pretet Partizanin në Durrës. Mirë, zoti Dabulla, jemi në fundi dervisës, batuta e fundit prag derbi. Unë jam dakord me atë që thonë për para, që tha që eksperienca është në krah Partizanit, kuptohet, eksperienca në fushën e lojës, por unë do të thoja që derbin e fiton ajo skuadra që vë shpirtin dhe grindën në fushë. Dhe të shpresojmë që Tirana këtë nuk ka arritur ta bëjë derbin e mëparshëm, edhe ka humbur për fajtë të mos eksperiencës dur. Do më thëmë, lojtarët kanë gabuar, më tepër se që ka gabuar Partizani, dhe Partizani arritë të shfrizoj ato raste që ju kryuan për gabimet e lojtarëve Tiranës, dhe me merite i ka fituar ato dy derbit. Të shpresojmë që në këtë ndeshën e fundit, Tirana tjetë më egoiste fushën e lojës, të vëri karakterin e vetë në fushë, në përdorim, dhe besoj që të gjitha pasaj dizavantajet që mund të ketë, zhduken. Duhet shpirtin fushë, është ndeshje që është për jetë avdekje për Tiranës. Si do që tjetë, Partizani dhe po humbi do dalin në Europë, kurse Tirana po humbi nuk del në Europë. Dhe kjo ndeshje është
më jetike për Tiranën. Thash, do, se kush fiton pastaj e tregon fusha. E tregon fusha. Mirë, zoti Pinari, pyetja e fundit, sa rëndësi do ketë performanca e gjyqtarit në derbi, por edhe në javët e mbetura, në katër javët e fundit të themi superiore, sepse ka pasur edhe kritika dhe me vendimet e tyre kanë bërë që të kritikohen, le ta themi, nga specialistët e futbollit, por edhe Moviola. Situata e gjyqtarëve në këto javë fundi kampionatit është nën presion, sepse të gjithë ekipet kanë objektiva nga rënë e kategoria dhe zona e Europës dhe titull kampion, prandaj kanë atë presionin e rezultatit, por gjithsesi një gjyqtar ndihmuar nga dy skuadra nga lojtarë të fushë mendoj që do ta ketë shumë thjeshtë për të gjykuar një derbi. Por gjithsesi një derbi gjithmonë nuk është aspak i lehtë duke parë ato luftime që e karakterizojnë. Por, them se lojtarët janë shumë profesionistë kurse lojës dhe mendoj që do të ndihmoj edhe gjyqtarit për ta bëjtuar sa më drejt. Mirë, zoti Pinari, ishte kënaqësi të kisha në Sport Magazin. Faleminderit dhe juve, përshëndesit Dabulla. Dabulla, faleminderit dhe shihemi sërish në Sport Magazin. Faleminderit juve.